Mos u largo këshyre që ta se kjo mja vlet. Unë kom menu që veç shkollat tona po dalin keshim pisa në Gjermani ishin të merë. Qa kom fjallën? Hajde ta këshyrim. Për ju që se kuptoni gjermanishtën e pyti cili është kryqyteti i Gjermanijes. Gjë që fëmija tonë edhe kur si jetojnë hiç në Gjermani i din qëto sane. Ta shkojnë që shu përgjigjen në zancat Gjerman. Njona tha Bremen jo kryqyteti i Gjermanis, tjetra tha jo është Hauptbahnhofi. Hauptbahnhofi i bjen stacioni kryesor hit trenave, autobusave, kështu më radhë. Hauptbahnhof. Ta shojmë, vazhdojmë. A shta, din, sa banori ka Gjermania. 10 milion, po 10 milion një veç të hujtoj motër që është mërë 10 milion banor Gjermania. Hajta këshyrim, qa ka pyet tjetër? E veti sa landa i ka Gjermania. Amsterdam, London, Frankfurt, Schwerin, Buxtehude. Okej. Hajta të gjojmë kush është kryeministri i Gjermanisë sipas nxancave gjerman? Oliver Pocher. Jo, Dani është kryeministri i Gjermanisë. Dani Ramadan Krasniqi Dani. Oliver Pocher. Hajde ta dëgjojmë sa kontinente i ka bota. Dy kontinente i pas ka bota. Pra, mujtet me pa sa të këfillur janë nxancat Gjerman në sistemin e mrekullueshëm shkollor të Gjermanisë.